Si ishin vajzat e djemt në plazh këtë ver? Ishin në form, ishin... Nuk kam qenë këtë rallë në Shqipëri fare. Apo, e vërtet, e vërtet. Këtë rallë nuk kam bërë as edhe një ditë. Asi kudjavë nuk ja dedikove i jugu tonë të mërëdusha? Ja, ja, as edhe një ditë nuk kam shkuar në jugë. Nuk jam bërë pishman. Duke qënë se ke në piesë... Isha në Los Angeles që mund të veje çadrën ku të doje. Dhe nuk thosht e gjinjeri. Edhe ishin të gjithë fit. Pa, pa.